Zëdhënësi i Bashkimit Evropian Peter Stano ka konfirmuar se Serbia po shkel marrëveshje me Kosovën të arritur vitin e kaluar në Ohër dhe Bruksel, duke lëvuar në pengimin e anëtarësimit të Kosovës në organizata të ndryshme ndërkombëtare. Marrëveshja për rrugën e normalizimit është e vlefshme dhe e detyrueshme në tërësinë e saj, si për Kosovën ashtu edhe Serbinë. Këtu përfshihet edhe Neni 4 i saj. Lobimi i Serbisë kundër Kosovës është një shkelje e qartë e marrëveshjes, tha Stano duke ju përgjigjur interesit të medjave. Kjo është hera e parë që Brukseli shprehet qartazi dhe në mënyrë të prerë se Serbia po shkel marrëveshjen e arritur në fillim të vitit 2023 në Bruksel dhe Ohër, ndërsa lidhur me deklaratat e dy ambasadorëve amerikanë në rajon, Hovenier në Prishtinë dhe Hill në Beograd për procesin e dialogut, Stano konfirmoi se Bashkimi Evropian nuk ka ndryshuar qëndrim. Më herët, ambasadori amerikan në Prishtinë, Jeffrey Hovenier, tha se dialogu Kosovë-Serbi duhet të përmbyllet me njohje reciproke, ndërsa homologu i tij në Beograd, Christopher Hill, u shpreh se njohja formale e Kosovës nuk do të jetë kusht për anëtarësimin e Serbisë në Bashkimin Evropian.